Benjada tallet me Beatrix, rrjeti zien nga videoja e modeles pas Big Brother VIP. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Me njëherë pas daljes nga Big Brother VIP, Benjada Nishane ka nisur punën në Top Channel, madje Angel tha në një intervistë që nuk e ka takuar ende sepse modelja është shumë e zënë me xhirimet për procesin sportiv. Ndërkohë që është në punë, Benjada siguroi që të ndajë me ndjekësit e saj sa më shumë momente nga prapaskenat. Por një video është bërë virale në rrjet me titullin Benjada tallet me Trixën, ndërsa ajo shfaqet në video duke thirrur producenten e cila quhet Jeta. Benjada thot: "Jeta ma ka nxi jetën, por Jeta nuk është Trixa si mendoni ju që është Trixa. Jeta është emri i jetës." Kujtojmë që shpreha Jeta ishte ndër më të përmendurat në Big Brother VIP dhe këngëtarja Beatrix Ramosaj. Po a është kjo video e Benjadës një tallje? Neve nuk na duket e tillë, gjithsesi komentojeni vetëm më mirë. Kjo video u mundësua nga matrapazdi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.